Thank you very much. Thanks, Minister and Governor. Thank you, everybody, for coming today. Please let me first express my sincere appreciation to the Minister, to the Governor, to colleagues of the Ministry of Economy and Finance, the Bank of Albania, and all other counterparts, including members of Parliament and private sector representatives, for the very close collaboration and open and constructive discussions during our two-week visit to Albania. We just concluded the 2022 Article 4 consultation mission with the Ministry of Finance and the Central Bank of Albania. Please let me walk you through the mission's key findings. First, the Albanian economy has weathered multiple shocks since 2019 relatively well. We project the economy to grow by 3.7% in 2022 on the back of robust activity in tourism, real estate, and services. Growth is projected to slow to around 2% in 2023. Inflation has risen sharply and has become increasingly broad-based. We mean broad-based meaning feeding to domestic inflationary pressure. Headline inflation is projected to remain elevated in the coming months and will only return to the central bank's target of 3% by mid-2024. This outlook is subject to considerable uncertainties, and risk to the outlook are on the downside, and risk to the inflation outlook is to the upside. Atëherë, së pari faleminderit zënja ministre, faleminderit zoti guvernator. Do doja të falenderoja së pari sinqerisht një sër personazhe që të shpreha vlerësimin për ministren, për guvernatorin, për kolegët në Ministrinë e Ekonomisë dhe të Financave, për të gjithë partnerët tanë, për pajisues të parlamentit, të sektorit privat, për gjithë bashkëpunimin e hapur dhe të ngushtë që kemi pasur gjatë këtyre diskutimeve të dy javëve të vizitës tonë në Shqipëri. Në fakt sapo kemi përmbyllur misionin e konsultimeve për nenin 4 të vitit 2022, lutem lini që t'ju parashtroj disa prej përfundimeve që ne kemi nxjerrë. Ekonomia shqiptare është përballur mirë me një sër goditjesh relativisht mirë që është prej vitit 2019, ndërkohë që ne parashikojmë që rritja ekonomike të jetë 3.7% në vitin 2022, pal aktivitetit të lartë të fuqishëm në turizëm, në pasuritë e paluajtshme dhe shërbime. Rritja parashikohet të ngadalsojë në rreth 2% sa i përket vitit 2023, ndërkohë që inflacioni është rritur ndjeshëm dhe është bërë me bazë të gjerë, që nuk kupton që përgjigjet lësnimet brendshme inflacioniste. Norma e inflacionit pritet që të mbetet e lartë dhe do të kthehet në objektivin e përcaktuar nga Banka e Shqipërisë prej 3% vetëm në mes të vitit 2024. Ndërkohë që parashikimi është subjekt i pasigurive domethënëse dhe rreziqeve të rritjes, të cilat janë të anuara nga kahu rënës, ndërkohë që inflacioni është në kahun rritës. With twin deficit and high government debt, Albania now faces challenges stemming from very high international food and energy prices, tighter global financial conditions, which are likely to persist, and the economic slowdown in Europe. Prudent policy and vigilance are required to stem rising risks and entrench the positive momentum in the economy. Me deficitet dhe borxhin e lartë, qeveritar Shqipëria përballet tashmë me sfida të cilat rrjedhin nga çmimet që janë rritur, pra çmimet e larta ndërkombëtare të ushqimit dhe të energjisë, kushte më të shtrënguara globale të financimit, të cilat ka të ngjarë të vazhdojnë si të tilla dhe një ngadalësim ekonomik në Europë. Politikat kujdesshme dhe vigjilenca janë të nevojshme në mënyrë që të frenohen rrezikët në rritje dhe që të ruhet sa të mundet momenti pozitiv në ekonomi. Fiscal consolidation, underpinned by a sound medium-term revenue strategy, is vital for rebuilding room for policy maneuver and reducing demand pressure.
We recommend the government to aim for at least a zero primary balance in 2023. This is actually, the minister just confirmed this is what they plan to do in 2023, which means hitting the requirement of the organic budget law 1 year ahead of time. And also for 2024, we recommended the government to stay on consolidation path to reach a primary surplus of 1.5% of GDP. We also urge the government to finalize and implement the medium-term revenue strategy without further delay. Fiscal support should be targeted to the vulnerable and be temporary. Strengthening the efficiency and credibility of public finances remaining crucial for preserving market confidence and mitigate higher borrowing costs for the government. Konsolidimi financiar, konsolidimi fiskal i mbështetur nga një strategji e shëndetshme afatmesme të ardhurash është jetik për të rindërtuar hapësirën për manovrimin, për politikat e manovrimit, dhe gjithashtu edhe për të ulur trysnin e kërkesës. Ne rekomandojmë që qeveria të synojë të paktën për 2023 të ketë një bilans primar në zero, diçka që dhe ministrja e konfirmoi në fjalën e saj, duke përmbusur kushtin e buxhetit, dhe të synojë të vazhdojë konsolidimin duke vijuar në 2024 me një bilans primar pozitiv me 1.5% të PPP-s. Gjithashtu ne I bëjmë thirrje qeverisë që të finalizojë e të zbatojë pavonesë strategjinë afatmesme të ardhurave. Mbështetja fiskale duhet të jetë e shënjestruar nga kategorive në nevojë dhe të jetë e përkohshme. Forcimi I efikasitetit dhe besueshmërisë së financave publike mbetet thelbësor për të ruajtur besimin në treg dhe për të zbutur kostot e larta të huamarrjes. In terms of monetary policy, we support the monetary policy normalization undertaken by the Central Bank of Albania. Monetary policy should continue to raise interest rate while remain nimble and data-driven. Sa I përket politikës monetare, ne aktualisht jemi dakord dhe miratojmë normalizimin e politikës monetare që ka ndërmarrë Banka e Shqipërisë dhe po kështu në bazë të politikës monetare do të vazhdojnë të rriten normat e interesit ndërkohë që sistemi mbetet elastik dhe I mbështetur në të dhëna. The banking system has weathered consecutive shocks relatively well, supported by the Bank of Albania's ongoing efforts to strengthen regulation and supervision. However, the full impact of the shocks may only become visible on bank balance sheet over time, and the banks are vulnerable to credit, interest rate, and exchange rate shocks. In addition, the presence of banks with significant shareholding by individuals and non-financial groups raises the risk of capital shortfalls, related party transaction and large exposures. So we call for enhanced vigilance, which is vital to safeguard financial stability as monetary condition tightens and the landscape of the financial system continues to change. Sistemi bankar po kështu është përballur relativisht mirë me goditje të njëpasnjëshme dhe është mirë mbështetur nga përpjekjet e vazhdueshme të Bankës së Shqipërisë për të forcuar rregullimin dhe mbikëqyrjen. Megjithatë, ndikimi I plotë I këtyre goditjeve mund të kërkojë kohë që të shfaqet në bilancet bankare dhe kjo mund bëhet pra vetëm duke kaluar koha dhe bankat po kështu janë edhe të ekspozuar edhe të ndjeshme ndaj kreditimit, ndaj normave të interesit, gjithashtu edhe rreziqeve që lidhen me kursin e këmbimit. Përveç kësaj, prania e bankave me aksionet konsiderueshme të zotëruara nga aksioner individual, gjithashtu edhe nga grupe financiare, në fakt rrit rrezikun e mungesave në kapital, e transaksioneve midis palëve të ndërlidhura, e gjithashtu edhe një ekspozim shumë të lartë. Për këtë arsye, ne bëjmë thirrje për një vigjilencë të shtuar që është jetike për të ruajtur stabilitetin financiar, ndërkohë që kushtet monetare shtrëngohen dhe konfigurimi I sistemit financiar vijon të ndryshojë. Even as Albania grapples with pressing short-term challenges,
The authority need to step up their efforts on structural reforms to lift Albania's potential for sustainable and inclusive growth. Edhe pse Shqipëria vijon të përballet me sfida të ngutshme, afat shkurtra, autoritetet duhet të shtojnë përpjekjet e tyre sa u takon reformave strukturore në mënyrë që të mbledhë potencialin e Shqipërisë për të pasur një rritje të qëndrueshme gjithëpërfshirëse. So based on these preliminary findings, we will return to Washington and prepare our staff report to the IMF Executive Board for discussion and the decision in early December. And this report will be published shortly after our board meeting. Thank you. Pra, bazuar në këto gjetje, ne do të kthehemi në Washington, do të përgatisim raportin, do t'ja paraqesim bordit ekzekutiv të PMN-s për të marrë një vendim nga muaji dhjetor, fillim muaji dhjetor, dhe më pas kësaj do të kemi një votim të raportit. Faleminderit. Faleminderit, guvernator, faleminderit zënja Son.